Si kudo në të gjithë Shqipërinë, antarët e partisë Lëvizja Socialiste për Integrim kanë votuar sot për të zgjedhur strukturat e reja të kësaj partie, emrat të cilët do të drejtojnë dhe fushatën zgjedhore për zgjedhjet e 25 prillit, ndërkohë që votohet sot dhe për rikonfirmimin e kryetares aktuale Monika Kryemadhi. Procesi i votimit në Durrës është zhvilluar në mjediset e selisë së kësaj partie, konform masave anti-Covid. E dërguara e kryesisë së LSI-s për ndjekjen e procesit të Durrësit, Elona Guri, u shpreh se sot votohet për strukturat që do të drejtojnë LSI-n në fitoren e zgjedhjeve të 25 prillit, por dhe më tej për të përliqur në 4 vitet e ardhshme besimin e qytetarëve e antarëve të LSI-s. Ajo u shpreh se procesi ka ecur normalisht dhe vjen me njërisi pasi votohet edhe online nga shtëpia nëpërmjet platformës së dedikuar për këto zgjedhje. Si se shikonin, në orën 9 ka filluar procesi i votimit. Shumë antar kanë ardhur, kanë votuar këtu me fletët e votimit. Disa të tjerë që e kanë të pamundur, ne kemi gati çdo të ri me tablet që ju shkon dhe në shtëpi dhe ata votojnë online. LSI-a ka sillur risiqën në 2012-ën, që brenda partisë kemi bërë zgjedhje elektronikisht. Kjo është një risi, LSI-a do të nxjerri ekipin fitues të datës 25 prill, jo këtë të LSI-s. Jemi shumë të lumtur, shpresoj që kjo maraton do jetë në gjithë Shqipërinë suksesi i 25 prillit. Ndërsa Kontiana Kuçi, kryetare e degës së LSI-s në Durrës, u shpreh se procesi ka nisur dhe ka vijuar normalisht me një pjesëmarrje të mirë të antarëve të LSI-s në Durrës. Lëvizja Socialiste për Integrim ka rreth 5.023 antarë. Sot, si që shikoni, ka një pjesëmarrje të zakonshme. Ne i mirëpresim që të gjithë, procesi do të zgjasë deri në orën 18, patjetër që fluksi vazhdon, po patjetër duke respektuar edhe rregullat dhe distancimin fizik. Procesi i zgjedhjeve për LSI-n shënon fundin e një procesi riorganizimi, rikonfirmimi të antarëve të LSI-s dhe shënon çeljen e një etape të re asaj të zgjedhjeve të përgjithshme të 25 prillit.